Çfarë feje kishte Skënderbeu? Ortodox. Ortodox. Është një familje thellësisht ortodokse. Ortodox. Ortodox. Është një familje thellësisht ortodokse. Pse? I vllai vajti u dorëzua murg. E mbylli jetën në manastirin e Atos. U konvertuan, u kthyen katolik më pas? Jo, nuk njihet kjo me dokumenta. Blagosloven Bog naš, svagda sada u vijek i u vjekove vjekova. Slava tebi Bože naš, slava tebi, Care nebesni, utješitelju duše istine, koji si svuda prisutan i sve ispunjavaš, riznice dobara i davoče života, dođi useli se u nas i očisti nas od svake nečistote i spasi blagi duše naše.